falenderojmë Allahun Azze ve Gjell që na bëri musliman dhe ummet i Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, ummet i dituris, ummet i shkencës, ummet i arsimimit, ummet i cili u formu dhe filloj zanafilën e vetë me një fjalë madhështore që ndryshoj njerëzimin, që ndryshoj gjdo sen ka e mbara dhe ka e mira në biruzullin të kësor, me fjalën Allahot Azze ve Gjell, që edhe Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem me shëndryr për një robit të thjesht, një pengamber të madhe madhështor, i cili do të sundoj me pengamber lukun e ti deri në ditën e gjykimit. Iqra bismi rabbike alladhi khalaq, lezo në emrin e Zotit tënd i cili ty të krijoi. Allahu akbar. Lezoj ndërru. Ajeti i parë nuk zbriti falo. Ajeti i parë nuk zbriti me ton agjero. Nuk zbriti me ton jep sadaka. Nuk zbriti me ton banu i but, banu i mirë. Tha, lezo. Mëso. Dita e honë është dita e parë e vitit akademik 2018-19. Lezo, shko lezo, shko mëso. Sot do të flasmi për tre këndshin e shenjt. Pa të cilin tre këndsh, na si popull kur s'kina mundri shumë? Kur s'do të bohemi më të mirë? Kur s'do të hecmi më para? Tre këndsh i cilin nën kupton në dhonsin, i cilin nën kupton prindin, i cilin nën kupton shkollën, institucionet edukative arsimore, arsimtarin, profesorin, pedagogun, edukatorin, hoxhën, mësuesin, secili që mirët me arsimim dhe edukim. Pa qeni plot këtë tre këndsh, kur s'kina me hecna para? Kur s'do të bëjmi më të mirë? Andaj, nëse dikush pyet, o hoxh, çka është definicioni i mësimit? Kanë thonë dituria, mësimi është largimi i errësirës e ignorancës. Kjo është dituria, kjo mësim. Që ti me mësim me largu keqen e ignorancës, sepse ignoranca është errësirë, është sherrë, është zullum, është padrejtësi, është armiqësi, është dëm për njerëzimin. Andaj, fillojmë me nxënësin. Fillojmë me studentin. Fillojmë që mua bo me dije, fjala i kre vjen vlejmë për ty, leza. Që të honën, prej një thmije shtëpijak, do të bosh më, një nxënës do të fillojsh klasën e parë. Që të honën, prej një nxënësi i shkollës filare, do të dalësh në shkollën e mesme. Do zgjërosh në diapazonin e arsimimit dhe edukimit. Prej një nxënësi të shkollës së mesme do të bosh një student. Prej një studenti do të bosh një magistrant. Prej një magistranti do të bosh një doktorant. Prej një doktoranti do të na bosh një shkencëtar akademik i cili kemi na e zbarë fytyrën me njohurit, informatat, diturit që ke përfitu gjatë jetës tënde. Thotë Allahu Azza wa Jalla, për çdo kërkues të dituris, kul, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ndëgjo, o nxënësi i ndershëm. Thotë Allahu Azza wa Jalla, o pejgamber jam, thujvo, kallëzovo, si ka mundësi me qenë të barabartë ata që dinë me ata që nuk dinë? E pa mund ç'mosht. Hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Allahu Azza wa Jalla fon pyetse. Pyetse në formë provokative, dhe si ka mundësi? Është e pamundur. Pra të jenë të barabartë ato që dinë me ato që nuk dinë. Nuk ka mundësi me koni barabartë një njeri që ka shkollë me atë që nuk ka shkollë. Një njeri që është i arsimum me atë që është i parsimum. Nuk janë barabartë. Dytë janë njerëz, ama nuk janë barabartë. Një njeri që ka shkollë, që ka kryer shkollë të mesme me atë që ka kryer fakultet. Në njëri që ka kryu fakultet ma që është magistrant, ai që është magistrant ma që është doktorant, nuk ka mundësi me qenë barabart. Pra, o nxënës, o student, i nderum, Allahu Azza wa Jalla t'ka nderum dhe t'ka bo me dije se ky arsimim, ky shkollim,
ty do të ngrit në grada, do të bënd matë veçant, do të bënd prijes, do të bënd një njeri, ku në drejtë të cithë njeri do të drejtojt shikimi njerëzimit, kur do të kenë nevoj për ndryshim, avancim dhe këshillim. Kjo është me kuptu, zonë zënës, se me shku në shkollë, nuk është se vetëm me qunë ligje në vend, me shku në shkollë, nuk është se vetëm me shku me humë kohën, me shku në shkollë, nuk është se vetëm me aqunë vend babës e familjes, e vetëm me shku në shkollë për mu punësu, e për mu avancu që është gabimi maj madhë me mendu kështo, dhe me shku në shkollë qenë ka ibadet, adhurim, qenë ka ndryshimi vetë vetës të ndë, qenë ka ti mungrit, në grada edhe të kallahu azogjel, pra në zonë si e mdije se gjdo qasë, gjdo frimmarje, gjdo moment që argjon në tavolinat e shkollës, ta di se je ibadet. Se duke kry ibadet dhe adhurim, ta di se duke ngrit në gradat e Allahot azogjel. Pra pastruje sinceritetin, mere këtë punë me seriozitet dhe kje parasysh se je duke kry një punë të shenjtë e të madhe dhe madhështore. E dyta, ka të boje me prindin. O prind, këtu kemi elhamdullë edhe në zëns, edhe prind, kemi edhe profesor arsimtar të ndërshëm, që gjithë na du të me marë mesajin e kësoj hutbës. O ba, nesër, është dita e pare vitit shkollor të vladit tëndë. Më sumësuj si vitin e kalum, vallaj halo si një kujdestarën e thmiste. Për i Zotë Zotit mos. Se kjo është katrimi i arsimimit, që një prind me qenë neglijent, kundrejt birit të vetë dhe arsimtarit profesorit që jamëson e vladin e vetë. Ai profesor e arsimtar, për i thënë dhomët, për argjon rinim, për argjon shnetin e vetë, me mësu thmijën tëndë, ti nuk i vakt. Ditën e parë me shkumi i thonë arsimtarit, urime viti i ri shkollor, për hajrë puna e mbarë ju qoftë, e inshallah ka e mbara dhe ka e mirat që këtë si në gjendje me bo. A jenë gjendje me shku me ble fletore, qonta, patikat mira, qonta në matështrejnë të original, ajo original kjo, s'po ki vakt me shku mi thonë puna e marë, arsimtarit i cidi. Po thijet duke mësu e vladin tëndë, bile këtë ndirë me a thonë shumë faliminerës, o arsimtarin dërum, o profesorin dërshëm, ta di për nejë, që ti po miresh me thmijën tem, me bijën teme, shumë ta dip, për s'po dim dhe s'po kemi mundësi, ma shumë na me kontribu për ty, s'po për këtë nafësuja. E t'i sujshë e vladit tëndë, ndëgjoj o birë, mos nga botë ndëgjoj, se arsimtari, profesori janë kodë prej teje, vaj, mësë majtë në shpe, me bu me një lafë, se ti ki rëndu arsimtarin tëndë, e ki rëndu profesorin tëndë, nuk e sjedhë mirë me te, ke hikë pe ore, e sjedhë mirë, ke bu pun të këqia, e kene përkom dignitetin e ti, ku janë këto lafe? Ku janë këto sjellje? Aliun radhiallahu anhu, e pyetën e ditë dhe i thanë, si cilëmi me mësusin? Tha Aliu radhiallahu anhu, tha me mësusin ki mu sjellë kështo. Tha kur t'ket mësusin mesin e njerëzve, këtëve kemi u thonë, një përshëndetje, mësusin, arsimtarin, kime shukime përshëndet, enkas. Sa është duke e bo një punë shumë dveçantë që tjerë zdin me bo. Ata kime vequnë e përshëndetje se punën e ka të veçantë. Pastaj tha, kur të folish me te, mos këshirën djastën të majtë këshirën në sy. E kur të fletë aj, mos gabo me qelë gojen. E kur të të me kry një punë, mos me ndo dhjera ta bëja mës ta bëj. Dian, derin, respektin, arsimtarit mësusit tëndë, Imam Shafiun, radhiallahu rahimahullah, e pytën dhe thanë, pse ti tha kaq zamet i ndronë fletat e librit tëndë? A, tha do t'ju tregoj. Tha më kam bet huj, më kam bet tabiat ku kam qenë zënës dhe mësësha para Imam Malikut, rahimahullah. Tha, kisha frikë që zoni i fletës kure ndrojnë, mas qetsoj mësusin, andaj shumë ka dalë ndrysha fletat e librit, që mos ta dekoncentroj mësusin tim duke shpjegu mësimet. Kurja ki thonë ti gjallit tënë këtë laf, bijes tonë dhe këtë laf, që ti zgudzon cium e vo kur flet, arsimtari, profesori, si presmi na, edukim arsimim të mirë fillt,
kur ti nuk janë gjende asë një hap të mirë me boku ndrejt proces edukativ arsimor, si babë, si nonë. Nëse na kemi mbrinë atë deregje, me thonën, shyqër që erdhë viti shkollor, e mi përzonë që të cullë për shpise së më pojë dërojmë, vaj, vaj për atë mësus që kam i pritë në smitë e to. Dikush gëzohet se ka ardhë viti shkollor, si babë, si nonë, se fëmija e vetë do të mësonë mësime të reja, dikush mësohet duke thonë, shyqër kanë me si qafë, kanë me shku bile gjysë dite si shah. Ku, ku, zotë. Këtë meni është vdekje për neve, ma minë me konë të vdeku, në gjëmatë. Ma minë mësë me konë të gjallë. Andaj kure pytën Hasan al-Basriun për diturin, a i tha një fjalë shumë madhështore. Më dëgjoni gjithë ju, tha, men kene, jo muhu mithlen emsi, fehu e me gbun. Tha, a i tidi është sot, si kur se ka qenë gje, tha, kjo është njërë që më ashtrot, me ndjelejt, tha, është ke. Njëri, sikur për dunjon dhe për ditori, për çdo ditë mundot nesër me qenë më mirë sa ditën e kalume. Nëse sot s'ke mësu kur gjo tre që t'se ki ditë dje, ti i mashtrum, ba djava e që përmi tokë. Thmija jotë, a mëson për dimësimet e reja, pytet e shpia kur t'vjen. E dyta, u amen kene ja umu hu shërën min emsihi, fehu e melun, tha kush nesër është ma kjecë sa dje, kitho është i malkum, kje e la që është i bonë. E tha pastaj në fund, u amen kene fi në kosanin felmotu khajru leo. E tha ku shkon ka e keqja, tha ma mirë me vdek. Ma mirë le të vdes. Ma hajrë është edhe për atë edhe për miletin. Ku shkon ka e keqja, është gjdo ditë botë ma ignorant e ma i devijun, ma mirë me vdek se ma pak gjuna e ka. Këto janë dy komponentet e para. Në zonësi, prindi e treta. Kush është në denun? Edukatori, profesori, mësusi, që kemi mesazhe të shkurta për atë. Këtë mësus, këtë profesor, për dit me marë në grek, për dit me falendëru, nuk mundemi mi dalë hakësh. Ta keni parasysh një, ky mësus, ky profesor, ndo njerën e kur gabon, e ka me vend. Se e ka për të mirën e djallit tem dhe bijes tënde. E ka për të mirën atimve edhe kur gabon, kur duket e si, se ty ka gabon, a e ka me vend se a i shef të thmija jot, gjerat të cëti nuk i din dhe nuk i shef. Mos u gut me thonë gaba i profesori. O profesori ndershëm, ty po të drejtohëm. Nëse nuk je profesori kvalifikum, ke himet njofshëm me rishvet me parti, për i zotë zotit. Meri partalët, shko shpiton dhe, pashat një zotë, ta bëjmë qarën, ta apë mini rogë, aman vesh më shkon shko. Për i zotë allajtë. Meri partalët, shko shpiton dhe, nuk lom me vdekë për bukë, kina me ta bëjmë qarën dhe ta apë mini rogë, djerë matë madhe se shkolla. Vesh më shko me dalë parathmive tonë, me ne mësu keqë dhe dalash. O profesorin dërshëm, shumë i respektumë, ki kujdes në tikën e dhejshës tënde, sidomos profesoreshat, të kenë kujdes, a shkojnë me dhonë mësim, a shkojnë me reklamu moda në përklasët e shkollave tona. Procesi edukativ arsimor nën kupton dijet e dobishme, jo moda majre, e lakoricia majre që ka dalë në vitin 2017-2018. Jo, jo. Profesoreshe ndershme, mësuse ndërume, nuk ta bëj halal me dal keq para fëmijës tem e me provoku fëmijën tem me veshjen tënde dhe me zbukurimet e tua. Unë fëmijën tem ta kum qunë besim të te që ti muat me mamësu fëmijën. Ka e hajrit e ka e mira e jo mu habitaj mas asoj që shetë te. Ki frigën e Zotit, ki një përgjësi para Zotit. O profesor, o arsimtar, o edukator, përgatitu para se me dal me sëqaru mësimin para fëmijëve tonë. Përgatito. Zgjedhi fjalët më të mira, më të qarta, më të urta. Qëndro si profesor, si edukator para tyre, që ato me pas respekt dhe nder ndaj teje, se ti nëse e devalvon këtë vlerë, vlerën arsimtarit dhe mësusit, vallahi ne ki vullohës ardhëmërim për ka e keqja dhe zulumi dhe ersira ignoranca. Andaj të ndëruar gjëmatni, po plotësu këtë rekënd që shenjë.
nxënësi, prindi dhe profesori, që këta tre me bashkëpunu me njëri tjetrin, me respektu njëri tjetrin, më së shumti duke e potencu profesorin arsimtarin, ajo është koka dhe krye arsimit, kur nësë kina me e cë para. Andaj, mesajji i kësoj hutbe letjet, nësë i print, ti përgadit mi smit e tonë, e profesor si profesor, përgaditën që të nëjmi të presin smit, ashtu si shdut, nëjmi qunë shkollë të mamë, e ata atje me nëjë prit të mamë, e na gjithë me kry rolin tonë dhe funksionin tonë nga vendi jonë, duke pas parasysh se vetëm këtë formë, do të kemi një ardhëmëri më të ndryshme, do të kemi rini më të shkollume, më të avancume, do të kemi shkencëtarë të cilët do të na flasin shqip e do të na kënaqin zemrën kur do të dalin para neve në të ardhmen si burra të mëdhej e devotshëm e sinqert, të cilët do të jenë në shërbimin e popullit shqiptar. Walhamdulillahi rabbil alamin.